Só que me que todo o tema rapporti, não é nenhum rapporto da situada anzali, nem conceito de rapport, escruan rapporti nel du malsive, si erst masave të tyre, të shprehura në të njëjtën njësi, ose të dy malsi të një lloji. Ndan një sasi apo malsi në një raport të caktuar. Zbaton një orit mbi raportin në ushtrime e problemit. Si të organizohet mësimi? Kontrollin e dyrë shtëpis 15 minuta nxënësi dërgojnë materialet që keni që kanë përgatitur. Kontroll, statistika, moda mesori, amplituda mesatarja, klasa modale, tabela e dundurive, paraqitja me tabelë grafik dhe me shtyllë. Si ushtrim për kontroll është ky. Një test në lëndën e matematikës për klasën e 7. U morën këto nota që i keni trenditur këtu. Ju do të gjeni modën, mesorën, amplitudën, mesatarën, do të paraqitesh me tabelë, me grafik, me shtyllë. Masi ta përfundoni, do të tërgoni dhe do bëjmë ballafaqimin e rezultateve që kemi arritur. Puna e drejtuar. Raporti. Që është raporti? Le të shikojmë shembullin. Modeli i një muri. Janë 2 tulla të kuqe dhe 1, 2, 3, 4 tulla blu. Pra janë të lidhura 2 të kuqe me 4 blu. Ndryshe themi raporti 2 për 4 ose 2 pjestim për 4. Pra, fjala raport do të thotë herës ose pjestim. Që e shkruajmë dhe ndryshe 2 ndaj 4 dhe po ta thjeshtojmë 1 e 2-ta. Pra raporti i thjeshtuar del 1 për 2. Do të thotë një e kuqe, një tullë e kuqe lidhet me 2 tulla blu. Ose kafja e përgatitur turke e embël themi ne. Atëherë si lidhet sasia e sheqerit me sasinë e kafes? 2 lukë sheqer, kafe, dhe me 1 lukë kafe. Raporti është 2 me 1. Kjo është kafja e embël. Nëse do t'i ktheshim të kundërs, pra kafe me sheqer, raporti do ishte 1 për 2. Ose këtu në shembullin tjetër kemi të lidhur 2 trekëndor të zezë, 1, 2, 3, 4 me 4 këndor, 3 këndor të verdhë. Pra raporti është 2 për 4 ose 2 të 4 ose i thjeshtuar 1 për 2. Pra që është raporti? Raporti është hersi i pjestimit të dy masive të një lloji, pra të shprehura këto me të njëjtën njësi. Kujdes, duhet të ruajtur renditja, pra cila është e para masit dhe cila është e dyta, dhe së dyti, masit në të njëjtën njësi, masit duhet të jenë në të njëjtën njësi, ose masit të jenë ndryshe themi ne të një lloji. Për shembull, sa është raporti i dy segmenteve AB 2 decimetër dhe MN 15 cm? Shikojmë që segmentet janë me njësi të ndryshme. Ky është decimetër, ky është centimetër. Atëherë duhet i kthehemi në një njësi. Pra AB pjestim për MN, AB ndaj MN është 20 centimetër, e kthyem me 15 centimetër, ose 20 e 15, mas pjestimit deri raporti 4 për 3. Nëse do të bënim MN ndaj AB, do të dilte 3 për 4. Si të ndajmë në raport të dhe? E një shemë. Joni dhe të uta kanë 12 karamele. Ata i ndanë në raportin 3 me 1. Sa mori se cili? Atere, kujdes, po sqarojmë. Cili ka marrë më shumë? Si pas jush? Ha, 3 për 1, do të thotë ka marrë më shumë Joni. Sa herë më shumë? 3 për 1, do të thotë Joni ka marrë 3 herë më shumë. Pra Joni ka marrë ndryshe dhe mine 3 pjesë dhe të uta 1 pjesë. Bashkë, bashkërisht 3 pjesë dhe 1 pjesë, 4 pjesë. Këto 4 pjesë janë 12 karamele. Sa i takon një pjesë? 12 pjesë me 4, 3 karamele. Joni, 3 pjesë, 3 herë 3, 9 karamele. Të dy së bashku, 9 dhe 3, 12 karamele. Kujdes edhe një rruga. Sa pjesë janë i gjithësejt, sa i takon një pjesë dhe shumëzo për të tjetër sa i takon se cilë. Ju punoni vetë, shikoni, shembuj 1, 2 dhe 3. Pastaj, do të punoni në njërë pavarën, kasë, ushtrimet 1, 2, 3, 4, AG, faqe 257, ushtrimit 1, 2, AB, 4, faqe 260. Në basi të përfundoni këtë, do të balavaqojmë rezultatet e vështërësit gjithë të asni. Për dhe të shtëpje, i kini të shënuar 4, E, K, F, L,
Fakir dükü de pesi ta yaşta fakir dükü de pesi te düşün sınıfın pesin yımlayan tırmlayan fakir dükü eş yaş yedin. Nasıl da kini problem bahsede şikolini edin de şpiz o natu siyaret.